kemi diskutu tema më të lehta së bashku, por në aspekt social e trisht për të qenë dëshmitar, për të jetuar në një kohë paralele me një ngjarje të tillë. Realisht njomz kemi mendu mja gjithë profilin vrasësit, qëfar vrasës i mund të jetë, a mund të jetë me probleme mendore, a mund të jetë vrasës i cili ka qeni abuzuar si femi, a mund të jetë vrasës i cili ka qeni bulizuar në shkollë, a është tip egoist, a është tip narcisoid, thjesht, derisa e kam paramendu në mendjen time se qëfar mund të jetë, mbram e kuptova që vrasës e ka planifikuar këtë vrasje që një vit. Do me thonë, kjo është situata ende me rëndë, për arsye se edhe vrasjet kur ndodhin, se zakonisht në bazë të disa hulumtime të cilët kanë bërë institute edhe universitetet ndërkombëtare, del që nga 408 vrasje, vetëm si shembull, Universiteti i Berkeley të ka bërë një statistikë, nga 408 vrasje të grave, do me thonë, 91% e tyre kanë qenë burra që i kanë vrarë gratë. 80% e tyre janë vrarë me armë zjarri, ndërsa 70% janë burri, ish burri, partneri ose ish partneri. Edhe zakonisht vrasjet, kur ndodhin burri, do me thonë që e vranë grua, ndodhë vrasje ose në afekt, ose e paramenduar. Në afekt ndodhë kur ngrindje sipër, ke abuzu me substanca narkotike ose alkohol, në ngrindje sipër e kryen vrasjen, ndërsa me paramendim është interesant se edhe shkenca, edhe shkencëtare që janë marrë me këtë dukurit e tillë, kriminologë të ndryshëm, thojnë që burri kur e planifikon vrasjen me paramendim të një gruaje, planifikimin e ka shumë të dobët. Për arsye se qëllimi është vetëm ta hekë qafe partnerin e vetë. E kemi pa edhe në këtë rastin e fundit, pra planifikimi ka qenë jashtëzakonisht i dobët, gjë që është zbuluar qysh në deklaratën e parë, secili prej neve që e ka lexuar deklaratën e personit në polici, që unë dola jashtë, i mora fëmin jashtë dhe vrajtën gruan time, e kemi ditë që situata është e dyshimt. Mirë po fatkeqësisht e kam se këtë më herët njëmës momentin që në shoqërinë tonë dhuna ka filluar të bëtë normalitet. Momentin që dhuna bëtë normalitet me një shoqëri atëherë armja është jashtëzakonisht e zymt. Se e kemi ditë dhe unë kam parë statuse nga pak njerëz që guxuan të shkruanin për para se t'ja japeshin detajet të cilët pikrisht e treguan në shkrimet e tyre që si mund të ndodhë, më beso, më vjen keq, sepse kam qenë paragjykuese ndaj këtyre personave, në leximin e parë, thash, si mund t'ju shkoj mendja këtyre njerëzve ta mendojnë një gjë të tillë. Pikrisht, këtë diskutim e kam pas edhe unë me gruën time dhe gruaja ime më ka thonë, nuk është bre mundur me vra para fëmijëve të vetë nanën e fëmijëve. Edhe këtu është ajo problemi, do me thonë. Në rrasje është aqë i ranë, në është diçka e rejnë këtë shëqërinë tonë, se vrasje ka pas gjithmonë, dhunë dhe i gruas ka pas gjithmonë, për arsye se shpesh pysin cilët janë indikatorë që është rritur dhuna nda i grave. Nuk është rrit dhuna nda i grave, është rrit raportimet nda i dhunës që bëhet. Po, këtu është problemi, do me thonë. Si keni parë ju rastin, sepse në fakt raportohen për shembull numri i vrasjeve të grave, por duket ndryshe nga rastet e tjera që kemi pas një rast